Përshëndetje të nderuar shikues, jemi sërish bashkë në edicionin e orës 17 këtu në RTS2. Tetori është muaj i ndërgjegjësimit për kancerin e gjirit në të gjithë botën. Shumë gra përballen me këtë sëmundje, luftojnë me të dhe sërish jetojnë edhe më të forta. Anife Via nga Lezhë u diagnostikua 7 vite më parë dhe pavarësisht vuajtjeve ka ruajtur pozitivitetin. Hanife Via nga Lezhë 7 vite më parë u diagnostikua me kancer gjiri. Në atë kohë ishte 51 vjeçë dhe punonte në portin e Shëngjinit. E fort, e qeshur dhe plot pozitivitet, 58 vjeçaria e cila jeton e vetme, rrëfen momentet e vështira kur u diagnostikua me sëmundjen e rëndë, për të cilën u informua vetëm pas operacionit që bëri në Tiranë. Një ditë te shtëpia duke bërë dush, e pash në gjoksin e majtë diçka kisha. Nisi kokër e vogël, për momentin e nënvirsova, më thanë drejten, se nuk të shkën menja, jo mu, pa çdo njeriu nuk i shkën menja, se është një gjaj e keqe, një gjaj e tillë. Beteja më sëmundjen ishte mjaft e vështirë, tregon Hanife Via, për shkak dhe të pamundësive financiare, për falëndimës së bluzave të bardha dhe miqve ka arritur t'ja dalë. Unë e kam kuptu, kur kam dalë nga spitali, që e më dhe recetën e ilaçeve, ta do të marrësh këto ilaçeta, më së mërzit ta, do të bin flokët, do të vishë të bashkëta dhe kimioterapin, ta, kur që i fjalë unë, ta. Dhe kam bat 8 rallë herazi, kimioterapi, dhe 14 herë, 14 ditë rreshtë, i kam ba reze. Kam ba reze. Kjo betej ishte për mu shumë e vështirë, se unë isha edhe hiç mirë nga gjendja ekonomike. Sëmundja e rëndë detyroi ta ndërpres punën dhe aktualisht trajtohet me kemp nga shteti, ndërsa mjekimin e ka të vazhdueshëm. Hanife Via ka një këshill për gratë dhe vajzat që vuajnë nga kjo sëmundje, ndërsa apelon që mos të neglizhojnë. Gjithë motrave, nanave, vajzave që janë të prekur nga kjo diagnozë, ja uroj shërim sa më të shpejtë. I uroj nga zemra diçka që unë kam përjetu vetë dhe ato nuk duhet ta neglizhojnë vetë në vetë. Duhet gjithkohon ta marrin me sportivitet, nuk duhet ta marrin me frikë, nuk duhet ta marrin mendjen se çka kam. Numri të prekurve nga kanceri i gjirit në Lezhë ka ardhur në rritje gjatë viteve të fundit, ndërsa mbështetja financiare për të përballuar kostot e kurimit shihet si domosdoshmëri për këtë kategori. Tetori Rosë ka sjell aktivitete edhe në Elbasan, në kuadër të ndërgjegjësimit të grave, qendra spitalore e Elbasanit ka dhënë këshilla edhe për përballimin nga ana psikologjike të sëmundjes. Tetori është muaj i rozë ose muaj sensibilizues ndaj kancerit të gjirit. Me këtë rast, qendra spitalore e Elbasanit zhvilloi një aktivitet në qendër të qytetit për të sensibilizuar gratë që të diagnostikohen në mënyrë periodike. Shifrat e të prekurve me kancer gjiri në Elbasan janë në rritje dhe bluzat e bardha shprehen të shqetësuar për mos ndërgjegjësimin veçanërisht të grave që jetojnë në zonat rurale. Elona Daja, e cila ofron shërbim pranë repartit të paliativit, thotë se fatmirësisht brezi i ri është ndërgjegjësuar mbi rëndësinë e diagnostikimit të hershëm dhe të shpesht, por nuk pohon të njëjtën gjë për zonjat në moshë. Spitali Rajonal Elbasanit tashmë për shumë kohë ofron mamografin të gjithë shërbimet e duhura që duhen për ekzaminimin e kësaj sëmundje. Prandaj dhe ekziston shpreha, të parandalosh është më mirë se sa të kurosh. Në rastin më të keq, kur një grua përballet me një mas tumoriale në trupin e saj, është shumë e rëndësishme mbështetja morale, por dhe ana psikologjike. Psikologja Jonida Mustafaraj flet për rëndësinë e shëndetit mendor në këtë situatë. Shërbimi psikologjik është shumë i nevojshëm që nga faza kur një femër diagnostikohet me këtë sëmundje, edhe pasaj edhe gjatë ecurisë së trajtimit që duhet ta ndjek që mund zgjas edhe me vite. Por diçka që kam vënë re unë nga puna që bëj me këto paciente, për sa i përket pjesës së këshillimit psikologjik, është edhe pjesa e familjeve. Edhe ne tani në spitalin e Elbasanit po bëjmë një plan që të mund bëjmë disa fokus grupe një herë në muaj me familjar të pacientëve të diagnostikuar me kancer gjiri, edhe them që kjo do jetë shumë rezultative për që dhe familjarët kenë mbështetjen e dur psikologjike, sepse janë persona cilët duan apo nuk duan, janë gjatë gjithë kohës me familjarin e smur, edhe kanë edhe ata, jo vetëm frikën se mund të humbasin familjarin, por kanë edhe stresin mbi ngarkesën për të ndjekur trajtimet e familjarit të tyre. Pasi shpërndan broshura për kalimtarët, gratë marshuan në bulevardin qendror, ndërsa spikati mos prezenca e meshkujve.
Censi vion të zhvillohet në të gjithë vendin, ku çdo ditë anketuesit rrokasin në dyert e familjarëve për të zhvilluar pyetësorët. Nga vëzhgimet tona edhe në fshatrat me minoritete, procesi ka vijuar i qetë dhe ka pasur bashkëpunim me banorët. Ndryshe nga bashkitë e tjera, censi i popullsisë dhe banesave nisi më 25 shtator në Kukës për shkak të zgjedhjeve të pjesshme lokale. RTS Kuksi ndoqi nga afër punën në teren të anketuesit të Instat, Munefir Dokle, gjatë intervistimit të banorve në fshatin Borje. Ai thot se 60% e procesit e punës ka përfunduar, ndërsa nuk ka refuzime të banorve për përgjigjen e pyetjeve. Deri tani procesi po shkon normalisht, vetëm se duhet të bëjmë pak intervistat mbasdite, me që shumica e anketuesve në Kukës janë mësues, jemi në punë para dite, mbasdite dalim. Probleme përsa i përket pyetjeve ose vet deklarimeve nuk ka patur, kam vazhduar deri vonë, po themi në darkë, sepse jam në punë njerëzit tu, edhe duhet dalësh mbas orës 4-5 që ti gjesh në shtëpi ose ti presim pak. Censi në Borje ka rëndësi të veçantë në evidentimin e popullsisë për shkak të emigrimit, por edhe se ky fshat banohet nga guranët, të cilët në vitin 2017 nga Parlamenti Shqiptar u njohon si pakicë kombëtare bullgare. Tek komësia rreth 60% deri tani janë bullgar, goran dhe edhe shqiptar, po shumica janë bullgar dhe goran. Unë kam kryer rreth 60% të intervistave që duhet të bëj, dhe nga ky 60%, 60% janë bullgar dhe goran. Për censin 2023 në Kukës janë angazhuar 68 anketues, të cilët po mbledhin der më der të dhënat për popullsinë dhe banesat, ndërsa procesi pritet të mbyllet më 30 tetor. Në javën e dytë procesi ka shkuar normalisht, ku kanë dhënë deklarimet më shumë se 50% e popullsisë. Prej 2 muaj është linja hekurullore Shkodër-Tirana është jashtë funksionit si pasojë e dëmtimit të një ure në gjormë. Gjithashtu problem betet edhe mbi 100 bikalime të palishme të ngritura në të gjithë gjatësinë e linjës hekurullore. Prej 2 muaj është treni linjës Shkodër-Tirana nuk lëviz për shkak të amortizimit të hekurullës që ndodhë prej kohësh. Ky tren ka lëvizu për herë të fundit në drejtim të Laçit, kur ka dërguar besimtarët. Linja e korullore Shkodër-Tiran ka problemet të dukshme, ku si shkak i dëmtimit të një ure në gjormë, treni nuk lëviz prej 2 muajsh në këtë linjë. Infrastruktura amortizuar dhe lëvizja nga ndalët e trenave ka bërë që gjatë këtyre viteve, trenin të humbas në tregun e konkurencës me mjetet e tjera të transportit. Shpeshherë trenat dhe pasagerve të linjës Shkodër-Tiran ka ndalë nga shina si pasoj amortizimit të traversave mbajtse të shinave. Gjithashtu problem betet dhe mbi 100 bikalime të paligjshme të ngritura në gjithë gjatësinë e linjës hekurullore Shkodër-Lesh, malësi e madhe, të cilët duke qenë të paligjshëm janë dhe të pambrojtur dhe të pakontrolluar, ndërkohë që hekurulla shqiptare pa kohë më parë njoftoi se ka rifreskuar të dhënat për projektin Vorhani i Hotit, projekti që në rehabilitimin dhe ndërtimin e 120 kilometrave, hekurulla Vorhani i Hotit kalon në 7 bashki dhe përshkon ulësirën perëndimore të Shqipërisë. Me drejtim nga jugu në veri, hekurulla lidh qendrat urbane të Vorës, Mamurrasit, Laçit, Milotit, Lezhës, Shkodrës dhe Koplikut, ndërsa kalon kufirin shtetëror Shqipëri-Malizi në hanin e Hotit. Xhamia e Plumbit po vijon të restaurohet, ku aktualisht po punohet për parandalimin e përmbytjeve. Kantieri i punimeve u përmbyt tërsisht së bashku me monumentin e kulturës në nëntor të vitit të kaluar dhe duket se me afrimin e sezonit të shirave situata mund të përsëritet. Restaurimi i xhamis së Plumbit po vijon, aktualisht po punohet për dhënien zgjidhje të problemit shumë vjeçar të përmbytjeve, fal ndërhyrjes përmes një sistemi drenazhimi të organizuar mirë rreth ndërtesës dhe krijimit të një sistemi kullimi të sigurt, duket se problemi i përmbytjes do të menjanohet. Puna për rekonstruksionin e xhamis së Plumbit po vijon me ritëm të kënaqshëm, aktualisht po punohet për ndërtimin e mureve pritëse, ndërkohë ky investim pritet të hap zhvillim zonës së takon turizmit, gjithashtu dhe kjo xhami do të jetë hapur për gjithë besimtarët. Zbatimi i projektit ka nisur në shtator të vitit 2022, ku faza parë ajo e ndërtimit të veprës inxhinierike, siç është sistemi i mbrojtjes nga përmbytjet, ka ecur në mbi 70% punimeve, duke qenë se për shkak të tipologjisë dhe llojit të ndërhyrjes kërkohet periudha të thata stinore.
Kantieri punimeve u përmbyt tërësisht së bashku me monumentin e kulturës në nëntor të vitit kaluar dhe duket se me afrimin e sezonit të shirave, situata mund të përsëritet. Xhamia Plumbit është ndërtimi vitit 1768 nga themeluesi i pashallëkut të Bushatlive Mehmet Pasha dhe një ndër objektet më të veçanta të kultit islam në Shqipëri. Xhamia Plumbit rënditet ndër 50 objektet më të bukura të fesë muslimane në botë. Moti i ngrohtë që po mban edhe në tetor ka bërë që pushuesit të vijojnë të drejtohen Bregdetit në këtë ver të dytë. Dhe janë pushuesit nga Kosova, ta që më së shumti i drejtohen plazhit të Shëngjinit. Një verë dytë në Bregdetin e Shëngjinit dhe këto ditë të tetorit. Koha me diell, temperaturat e larta, pastërtia e rregullit dhe kushtet tepër komode të trajtimit pushuesve janë faktor kryesor që ndryshe nga çdo vit tjetër, po bëjnë këtë plazh të frekuentuar edhe gjatë vjeshtës së dytë. Ndonëse më të pakët në numër janë shqiptarët e Kosovës që po vinë dhe pushojnë në këtë plazh. Jam nga Mitrovica, nga Kosova, kem marrë në Shëngjin për një pushim një verë dytë që na ka dalë. Kem marrë këtu së bashku me fëmijët, me familjen. Jem të kalu shumë bukur, siguria në vel, pastërtia në vel, ujt është akoma i vogt. Për ata që se kanë shudzu verën, mundën me shudzu një verë dytë këtë ditë, koha është e mirë, qëtësi. Unë jam gëzuar shumë që jam në Shëngjin, është një vend shumë turistik, kam ordhur këtu me familje dhe jam shumë e kënaqur, uji i nxehtë edhe shumë është i postërt, por përveç kësaj edhe ambienti është shumë i mirë dhe i postërt. Frekuentimi i plazhit të Shëngjinit edhe në këto ditë tetori nuk është parë në asnjë tetor të sezonave të tjera turistik. Krahas favorizimit të kohës me diell, nxitje për pushuesit është bërë dhe puna e mirë e bashkisë Lezhë në pastërtinë e mjedisit, vendosjen e rregullit dhe menaxhimin e kujdesshëm të mbetjeve. Punë kjo që po vijon të kryhet me korrektësi në çdo stin. Pushuesit në plazhin e Shëngjinit edhe këtë periudhë të vjeshtës së dytë, ku koha po mban e ngrohët, është treguesi për mirësimit të dukshëm të infrastrukturës turistike dhe zhvillimit turizmit bregdetar të Lezhës, i cili si asnjëherë tjetër po frekuentohet edhe në muajin tetor. Ka qenë pika e kalimit kufitar të Morinës ajo që këtë sezon ka pritur më shumë turist. Flukset vijojnë edhe pse janë ulur në krahasim me muajt e verës. Java e parë e tetorit shënoi një rënje të konsiderueshme të udhëtarëve nga Kosova drejt Shqipërisë dhe anasjelltas. Referuar shifrave të Drejtorisë Rajonale të Kufirit dhe Migracionit, gjatë kësaj jave kanë hyrë në territorin e Shqipërisë pak më shumë se 36.000 qytetarë përmes pikës kufitare të Morinit, ndërsa në dalje 41.000. Shifra që në fakt gjatë muajit gusht dhe thuese edhe gjatë shtatorit regjistroheshin vetëm në fundjavë. Gjithsesi, sezoni veror është mbyllur zyrtarisht me 30 shtator, datë në të cilën bashkë me sezonin përfundoi edhe procedura kalimit të kufirit pa kontrole, sipas marrëveshjes ndër qeveritarët të qershorit të vitit të kaluar. Tashmë qytetarët e Kosovës i kanë mbyllur pushimet, janë rikthyer në vendet e punës, ndërsa pjesa e emigrantëve në shtetet ku jetojnë e punojnë, nxënësit në shkolla. Është cilësuar ndër më të suksesshmit ky vit për numrin e lartë të turistëve dhe shtetasve të huaj që kanë hyrë në Shqipëri për qatë sezonit veror. Vendin e parë mban pika e kalimit kufitar të Morinit me 5.5 milion shtetas kosovare të huaj që kanë hyrë në Shqipëri, me një diferencë prej 800.000 më shumë se sa sezoni i vitit të kaluar. Më shumë lëvizje këtë sezon pati edhe në pikat e tjera kufitare, të qafë Morinës në Tropoj, qafë Prushin të Has dhe Shishtavesit, të cilat më së shumti u shfrytzuan nga grupe turistike të organizuara, jo vetëm nga Kosova, por edhe shtetet të ndryshme të Europës, në guida turistike malore, në Alpe, por edhe shtegun e ngjyrave në Kukës. Ky sezon mund cilësohet i suksesshëm edhe për shkak se një pjesë e konsiderueshme turistëve të huaj dhe të Kosovës qëndruan në Kukës, duke shprehur interesin jo vetëm për shtegun e ngjyrave, por edhe për qytetin nëntokësor të Kuksit, tunele të nëndeshme pranë repartit ushtarak, por edhe zona të ndryshme me vlera turistike. Gjirokastra që ofron turizëm gjithë vjetor vijon të jetë të imbushur me vizitor. Turistët që vinë nga Greqia janë të mrekulluar nga arkitektura e qytetit, por edhe nga mikpritja që kanë gjetur. Sezoni turistik në qytetin e Gjirokastrës po vazhdon me ritme të larta edhe në muajin tetor, ku pritshmërit po shtohen dita ditës. Gjatë këtij sezoni është evidentuar një numër më i madh i vizitorëve nga Greqia në krahasim me vitet e kaluara. Po cili është sipas tyre dallimi i qytetit të gurt në krahasim me destinacionet e tjera në vendin tonë?
εξαιρετική αρχιτεκτονική. Νομίζω ότι Γυροκάστρα κάνει αρχιτεκτούρ τε σκολκιουερ. Αι και νουκα αρδούρ κατού τα κέτ παρασύσ και τε βι. Νιέρζιτ ιαν σου μικ πρίτες. Σουμ τε βετσάν νε κουλιναρί. Μορφολογία ε τόκες δαλόν σουμ γα δεστινάτσιόνε τε τιέρα τε βέντι τουάι. Ε μπούγουρα ωστ τεκ μικ πρίτια γυροκαστρίτβε. Περ κατό ε ιβε νότον διέτ. Νε Σκυπρί καμ αρδούρ πε χέρ τε πάρ γιατ βίτεβε νεν τε διέτ. Πορ διφερένσα κραχασουάρ με σότ δούκετ σι κουρ κακαλουάρ με σέκουι. Πορ τάσμε është një qytet bashkohor dhe ofron çdo gjë që servirin qytetet europiane për miqt dhe popujt si vëllezër. Arkitektura e qytetit tuaj ngjan shumë me Pragën, po të doni dhe me Bukureshtin. Njëkohësisht, adhuruesit e natyrës së egër të ardhur nga Greqia gjatë muajve të fundit kanë shënuar një shifër rekord në krahasim me 5 vitet e fundit të marrës së bashku. Moti këtë vit ka ndikuar së shumti në bujësi, madje edhe duke kushtëzuar fermerët në përzgjedhjen e kulturave të ndryshme që mbjedhin. Kështu fermerët në Lushnjë janë larguar domates tradicionale duke ju drejtuar asaj që e njohin si pomodorini ose domatia kokër vogël. Sfidat me motin e nxehtë dhe të thatë kanë detyruar prodhuesit e domates në Serra të heqin dorë nga disa lloje varietetesh. Viti 2023 ishte më i vështiri për fermerët, të cilët mbollën më pak sipërfaqe, por gjetën varietetin që prodhon më shumë. Edhe Pajtim Çela, fermer nga fshatrat e Beratit, tregon se ka vendosur të mbjellë bim të cilat i kërkon tregu dhe që kanë çmime të larta. Për konsumatorët, domatia kokër vogël është më e kërkuara, ndaj sipërfaqet me këtë kultivar janë shtuar. Si vjet kam zgjedhur varietetin Toana. Dhe ka dalë shumë e mirë. Dhe detyrohet është në nxehtësit i duron shumë. Edhe bën lidhje shumë të mirë të rregullt edhe ngjyrë shumë e mirë dhe shumë e ëmël në shije. Edhe tregu e kërkon shumë. 60% e sipërfaqeve bujqësore janë mbjell 2 vitet e fundit me domaten kokër vogël edhe për faktin se e kërkon eksporti. Përveç kësaj, ky hibrid i rezistoi shumë mirë temperaturave të verës, të cilët brenda në serë arritën 60 gradë Celsius dhe nuk mori infeksione. Edhe fermieri domethënë Pajtimi edhe dhe shumë e shumë të tjerë, si puna Pajtimit, janë shumë të kënaqër me të lojë varieteti. Ky lojë varietet po bën, do më thënë, e shumë i kërkur ndaj eksportit. Ne është viti dytë që e kemi hedhë këta i bërit në treg. Rezultatet po shojmë duke i krasuar me të tjerat, janë shumë pozitive. Kjo është një domate që ka ngjyrën karakteristike shumë të bukur, ka shijen shumë të mirë, edhe rendimenti gjithsesi më i lart nga domatet e tjera. Në tregun vendas çmimi i domates ka qenë i lart këtë vit 150 deri në 250 lekë për kilogram. Cilësia nuk i përgjigjet çmimit, i cili vazhdon të rritet edhe në muajin tetor. Në Klos është zhvilluar panajiri agrokulturor, i kthyer në traditë përvitshme. Ky panajir bën bashkë të gjithë bashkitë e qarkut të Tibrës. Qyteti i Klosit është kthyer këtë të premte në qendrën e qarkut të Tibrës pasi gjatë ditës u zhvillua panajiri i përvitshëm agrokulturor. Por në panajirin me produkte vendase pati një larmishmëri aktivitetesh. Koleksioni i mjeteve retro ishte vendosur në qendër të qytetit të Klosit duke i dhënë ngjyrë ndryshe edicionit të katërt të Fest Folk Klosi. Dhe a fat i madh që më thon det Klosi e Borreli e Gulqiza këto kanë vendet kanë me gjithë me malë bio dhe ashtë dhe vend që i prodhon gjitha gjërat të mira. Ne vim nga shkolla e Tibrit, përfaqësojmë vendin tonë me kulinarinë e zonës. Shkolla jonë Ramazan Velsani Sëruj ka organizuar disa gatime tradicionale të zonës, të gjitha janë produkte bio. Shpresojmë që të organizojnë raste të tilla që fëmijët të ndjehen sa më të motivuar. Pjesëmarrës në këtë panajir ishin fermerë të Trevës së Matit, zonave përreth si Dibra e Bulqiza, nxënës të shkollave të kësaj bashkie e të tjerë. Fest Folk Klosi është kthyer tashmë në traditë dhe mbahet çdo vit në muajin e parë të vjeshtës. Këtu përfundojmë këtë edicion lajmesh, ju falenderojmë për vëmendjen, bashkë miropafshim.